Do të flasim në këto momente për një konkurs, për një finale që është mbajtur të shtunën, edhe pse kanë kaluar disa ditë vlen të theksohet, duke qenë se kauza shumë e rëndësishme ka qenë konkursi kombëtar edukativ të sigurt mbi dy rrota, është mbajtur edicioni 12 dhe për të kuptuar rëndësinë e të tilla garave, edukimin që marrin të rinjt nëpërmjet tyre garave, un kam kënaqësinë që në studio të kem sekretarin e Auto Club Albania Eridon Lameboshi. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Evelina, faleminderit për ftesën. Faleminderit juve që jeni këtu. Ishte edicioni 12. Si ishin, po themi, ditët nga momenti kur u konceptua gjithçka dhe deri tek finalja që merrti të rëndësi? Po, konkursi në edicionin e 12, zakonisht çdo vit kalon në për tre faza që i quajmë ne kombëtare dhe pastaj ka edhe një fazë tjetër që është konkursi evropian. Në fazën e parë është në nivel shkolle. Pra, shkollat e një sër qytetesh që aktualisht janë 11, nxënësit e shkollave 9 vjeçare të moshës 10 deri në 12 vjeç konkurojnë në nivel shkolle. Pastaj niveli i dytë është niveli i finales të qytetit, pra zakonisht 8 shkolla të qytetit konkurojnë midis tyre dhe shkolla fituese, pastaj shkon në nivelin e tretë, në fazën e tretë që është konkursi kombëtar që u zhvillua ditën e shtunë. Pra në total në përgjithësi, këtë paktën këto 3-4 vitet e fundit, duke përjashtuar atë 2020-ën si viti pandemisë, numri total i fëmijëve të angazhuar me këtë aktivitet në rang republike shkon nga 600 deri në 1000. Pra, është dhe suksesi, duhet me thënë, është formati i tij, që është një edukim nëpërmjet targetimit. Pra, nxënësit, përveç se nxënësit e këtyre moshave, përveç se konkurrojnë, po ndërkohë dhe edukohen me rregullat e sigurisë rrugore, me rregullat e trafikut, me sinjalistikën, me sjelljen në gjatë udhëtimit me biçikletë, kështu që është një aktivitet interesant i rëndësishëm në drejtim të edukimit dhe argëtimin njëkohësisht. Prandaj thashë që merr një vlerë se nuk është vetëm një garë, po themi që në fund nxjerr disa fitues, por ajo që është më e rëndësishme është mesazhi dhe edukimi që marrin këta të rinj për përdorimin e rrugës në të rësi, çka është shumë e domozoshme për t'i bërë qytetarët edukuar në të ardhmen për të minimizuar edhe aksidentet. Si ka qenë finalja? Sa nxënës mbërritën në finale dhe si janë ndarë çmimet? Okej. Në finale kombëtare kanë qenë 12 ekipe me nga 4 fëmijë, 2 goca, 2 çuna, sepse ky është formati që ka përcaktuar Federata Ndërkombëtare e Automobilizmit. Pjesëmarrja është e kënaqshme, ne jemi shumë të kënaqur. Jemi shumë të kënaqur edhe me garën e fortë që ishte aty, sepse këtë vit, në dallim nga vitet e tjera, tre vendet e para u ndanë nga një pikë. Oh, sa interesante. Po, dhe zakonisht, do më thënë, ajo që na bënd të ndjemi dhe më të knaqur dhe që të shofim që ky konkurs është interesant për shkollat, për drejtuesit e shkollave, për mësuesit e fizikulturës në shkollat për kace, po dhe për fëmijët e moshave dhe brezave që vinë, është që ka gjithmonë lëvizje në tre vendet e para, që do të thotë që interesi është gjithmonë aty. I madh. Është gjithmonë aty. Vendin e parë e zuri shkolla Ismail Qemali nga Shkodra, që me thënë të drejtën është renditur gjithmonë në tre vendet e para këto tre vitet e fundit, sepse nuk më bën çudi që është Shkodra, pasi biçikletën e kanë prej vitesh tradit. Është vërtet, po për kënaqësinë tonë, vendin e dytë dhe të tretë e ndan shkolla nga Fieri dhe nga Elbasani. Vajzat djem, cilës si ishin fituesit? Çdo shkollë konkuron me një ekip prej 4 personash, pra janë 2 goca, 2 çuna. E kuptoj. Pra, gjithë ekipi
Pra përfaqësohet gjithë ekipi, kushdo prej atyre të katërtve të dali pari, supozohet që shkolla ka fituar vendin e parë. Renditja bëhet mbi bazën e pikëve të grumbulluar nga të katërt anëtarët e ekipit. Pra, kështu që është edhe brenda për brenda ekipeve ka një sens gare, po ndërkohë që mësojnë, ka edhe një sens gare dhe një interes për të dalë sa më mirë dhe për të marrë sa më shumë. Do me thënë ata kanë, po themi, pjesëmarrëse dy gara në vetvete, një brenda ekipit dhe një tjetër pasaj qëllimi më i madh për të kaluar veten që ekipi të marrë vendin e parë. Interesant organizimi. Ekipi që fitoi, nuk dua të pyes çfarë fitoi, sepse kjo është dytësore në raport me vlerat që marrin. Shkon në të tjera kompeticione, çfarë mendohet për ta? Ekipi që fiton, siç thash, është tre nivelet kombëtare kanë përfunduar dhe tani në shtator organizohet konkursi kombëtar, konkursi evropian i sigurisë rrugore, në Tivar të Malit të Zi. Në shtator të vitit 22-25 shtator të këtij viti. Po. Dhe ekipi do të shkoj aty dhe do të përfaqësoj Shqipërinë ashtu siç vin nga vendet e tjera, nga gjithë Evropa. Kur marrin pjesë në kompeticione që i tejkalojnë ato kombëtarët, ndryshon, besoj itinerari patjetër, po ndryshojnë kilometrat që përshkojnë, ndryshojnë, po themi, jo rregullat e lojës, po a ka nevojë për një përgatitje më specifike kur del jashtë territorit? Po, është, domethënë, konkursi në vetvete përbëhet nga disa ushtrime praktike dhe disa ushtrime teorike. Pra në një farë mënyrë është një lloj autoshkolle për nëse si autoshkollë që merr teorinë bën dhe praktikën. Është e vërtetë. Dhe qëllimi në vetvete është që këta fëmijë pas 5, 6, 7 vjetësh kur të shkojnë të pajisen me patenta për të drejtuar automjetet e kanë një lloj baze që është e vlefshme për ta në momentin që shkojnë për të marrë patentën për drejtimin e mjetit. Pra, konkursi ka këto dy anën teorike dhe anën praktike. Brenda ushtrimeve praktike, ka disa ushtrime që sigurisht që janë dhe po thuaj se 90% janë ato çfarë do të zhvillohen në konkursin evropian. Sigurisht që duke qenë se teknologjia ka përparuar dhe është futur zakonisht prej 3 vjetësh është futur një testim i veçantë që është testimi me virtual reality. Që për momentin këtu jemi duke e kërkuar raste do të gjejmë me ndonjë subjekt privat, sepse klubi është jashtë mundësive për momentin është jashtë mundësive për ta siguruar. Kështu që kjo është shtesa që këto fëmijë do të përballen aty me shpresën që do të arrim ta gjejmë. Kemi parë në tregun e vendit që janë 2-3 kompani që ofrojnë këtë eksperiencën e virtual reality dhe të shohim se a e kanë një gjë të kësaj natyre dhe si mund të bashkëpunojnë me ne. Gjatë kohës që ju shikoni nxënësit që bëhen gati për gara, që bëjnë probat, kur zhvillohet konkursi gjithashtu, shikoni element të cilët mund të jenë shumë të mirë për të bërë ciklist të ardhshëm, profesionist? Ne në momentin që jemi duke folur, më tepër jemi të fokusuar tek edukimi, po gjithsesi ka goca apo çuna që her pas here shpërthejnë në një farë mënyre. Përveç konkursit si pjesë të argëtimit, po edhe si pjesë të njofjes, i kemi prezentuar me kartet, me go-kartet. Pra, në një farë mënyre, gjëja shtes, do më thënë, elementi shtes që jemi munduar të japim fëmijëve që të fillojnë të prezentohen me kartet, që është niveli tjetër, po themi, në drejtim të përgatitjes tyre si drejtues të arshëm të mjetit. Përsa i përket ciklizmit pastaj, kjo është një gjë që
është jashtë në një farë mënyrë fokusit tonë. E kuptoj, e kam fjalën, a vini rea, ka element të mirë të cilët mund të marrin drejtim? Ka shumë element të mirë që ka, më thënë, në ekipin e Shkodrës ishte një nga gocat që... Kishte të dhëna, kishte element. Mund të bëhej ose cikliste ose pilote arshme, dhe ishte shumë apasionuar. Po, sa na shkalova dhe pjesën e motorave, dhe ajo ka rëndësi sepse mbi dy rrota autohet. Cili është përveç shtatorit, që është ky kompeticion i rëndësishëm, cilat janë disa nga planet tuaj ndoshta edhe deri në fund të vitit? Po, në lidhje me këtë pjesën e edukimit për siguri rrugore, që është një nga elementet një nga shtyllat e aktivitetit të klubit. Ne jemi duke diskutuar, kemi qenë duke diskutuar me Ministrinë e Arsimit, që gjej rastin ta falenderoj, për të zhvilluar një projekt pilot dhe për të futur në kurikul të parashkollorëve dhe të arsimit bazë si fillim, dhe pastaj për të shtrirë deri në fund të 9-vjeçares. Pra për ta futur edukimi me sigurinë rrugore në kurikulën e këtyre moshave. Kjo është sa i përket sigurisë rrugore dhe pastaj ne në fillim të korikut kemi garën tonë ndërkombëtare të krujës që vazhdojmë ta bëjmë çdo vit dhe këtë vit në datën 1-2 korik në Sari Saltik do të zhvillojmë trofeun Skënderbej. Dhe pastaj jemi duke parë mundësin që të shtojmë këto garat në disiplinën hill climb dhe të bëjmë kampionat të plot kombëtar me këtë disiplinë. Dhe sigurisht kemi në plan një bashkëpunim me DPSHTR-n në Automotive Forum që ata kanë planifikuar për të zhvilluar në tetor, ku mund të organizojmë disa gara në disa disiplina, autoslalom, karting, etj. Me qëllim që fituesit apo pjesëmarrësit aty të kenë mundësi të shkojnë të kualifikohen për vitin tjetër, në vitin 2024, në FIA Motorsport Games, që zhvillohet në Spanjë. Si vjet, dhe më dhe më vitin tjetër. Pra këto janë paka shumë planet në drejtim të sigurisë rrugore dhe të motorsportit. Unë ju uroj shumë suksese dhe faleminderit që përpiqeni të përcillni dije dhe edukim edhe në përmjet sporteve që janë të një kategorie tjetër, jo pak të njohura në Shqipëri, absolutisht, po që ka një tjetër simbolik ndryshe nga sportet tradicionale që ne jemi mësuar. Shumë faleminderit juve dhe të falenderoj edhe personalisht dhe MCNTV-n për hapësirën që na jepni për të promovuar këto lloj aktivitetesh edukative dhe sportive. Kënaqësi.